Thotë në bramje natën, erdhi një grua, e kishë marrë një boshqe, një diçka kalivë, një farë kese, një farë. Edhe pa më thotë, tak tak nderë, eselam aleikum, dole aleikum, selam, kore pash një femen të dera, kaherë kjo femen e më njeri hujë. Në vend hujë nuk njëhë gru këto une. E ka që i zoti këto? Po thot ajeti Ebu Kudame, i thash po, ma gjujti qatë farkesi, qatë farboshin i themi në tam, edhe gruja shkaj. Edhe mora e qela ate, kore pashën te, e kishte marrë bistekin e flëgve të gatë. I thani bistek, gërshetat flëgve. E kishte lidhur, kishte shtim rana aty, edhe kishte shkrua një letër. Për i zetë zotit, unë të ndëgjova ty e në për gjamia të folë për din të Allahut duke nëzit me dhanë për Allah. Unë jam një grua që nuk kam kur gjë para dere. Që të flokët mija i pata, dëgata. Dhe i morra dhe i preva, e t'i pështila e t'i lash. Merri me vetin luft kur të shkajsh. Mërri me veti, kur të futëshën beteja të jemranda, nëse të vynë me i marë me i përdor, si praj, për kali përdori, për nëse nuk ke nevoj, japja diku i tjetër ti përdor, se dua që flëkte e mija një pjesë trupi tam të mërë pjesën luft fi se bi lillah. Masë që une nuk po mëjë se jëmë ngrua dhe jëmë vetë, burë dhe vlaznia dhe familia kretëm kanë dekë për hirtë Allahot të në rrugë, s'kam kërkan. Për ndryshe edhe unë isha arë me liftuë me ty, po bile që të flëkët e mija me re. Këthët, o të më rrua që dita s'ki shania është të korë. Nuk shani korë. Thët dhe vendosa me kryat emanet. Po bonum gati me shok, edhe fillum munis jashta qitetet karavani, ideveve që i kanë blej, kanë mush harq, dhe këta që kanë qenë me kual, e po nisen për në front. E ndalën qitetet, po thët penin një za, o e bukudame pretëm, pretëm, pretëm. Fa për thëmë shokë vetëmi esni ju ka dale, e one për këthehen amrapa të këqyri, kësho kjo farë kaljorësi. I pështjelun me krejtë, edhe ftyrën e pështjelur. Thëtë dhe onala i thash, kush jeti Allahot më shiroft, dhe qka për dënë? Më bona jeti e bukudame, i thash po, une jam vetë, qka për dënë? Tha, po dua me ardhë me luftue me ty e fi se bi lilla. I thash, që plo e ftyren, të shë. Nëse je djali ri i vogel, nuk mu i me të marrë. Nëse je i rriton, i pjekun të marrë me vete. Tha, që plo e ftyren, ftyran nuri i qitke. Nuri dhe drit. Tha, pi thëmë, i vogël koke. A kje nana, a kje bab? Po thot, bab nuk kam. On po du me shku me taku babën. Nuk kam bab. E kam vesh një nan. Shka dhe vetë nanën tane, se pe vetë nanën nuk bën me shku e në luft. Gjenetin e kene në kam të nanës tane. Ma boni Allahut falt, aspo mjehë mua, unë jëmë birja sa i gruje cilja ta ka gjuë atë natë vëshë që në mrana. Unë jëmë birja vetëm i saj na djallë për malë i hastretit. I kam vetëm 15 vjetë.
Koranin e di për mensh, edhe shumë hadith e di për mensh, mësë mashtra që pëm shej vogël, se jam mjeshtëri mirë, në gjëveti jam shejtari mirë, e ki me pa. Kërë kuptova se qenë ka djale asa i gruje, nuk po ta qare për e marë, se mu tek me marë. Rrugës duke shkue, për thëtë subhanallah, kur goja nuk ju tërë, duke përkujtuar Allahën Azza wa Jall, duke bo dhikër. Edhe për buk, për thëtë, o agjë, unë për du mja bo iftarin. I vogël, je ti i ri, i tri unë dhe të merujtë. Ti i ri e për shëj e lodhë, ja ja, nuk lejaj, unë du të bo iftarin gati. Mi shërbi vlaznive është i badet. I badet adhurim. Një gotuj mja dhe më vlat. Dohet me një vjetën krenar që pa ki mënsi mja dhe më vlat një gotuj. I badet. Pejgamberi Allahu që ka shërbi e vlaznive muslimanve. Aleyhi salatu vë selam. I badet. A e të rëgën modesti. Dhe të rëgën që i dënë vlaznin. Dhe dënë me qenë sikur se ta. Mësë më dalu prej tyre. Me thonë unë jam i pari, apo jam ma i vjetri, apo jam ma i meqmi, apo jam ma i pasëri, e ju do të më mnajtë mu të ta më më shërby, ja, ja. Do të dhe në më shërby juve. Dhe këtë djali nguli ka me bojftarin nga të agjirushëm djali ri, 15 vjetë, dhe ka qita të farë të nxjeren me vlu në diqka, edhe o kotë pa kaj ka thonë të pëshej një tru dhe sa të vlen, e ka nëza gjumi. Flajti. I ri ju flanë me i herë. Kë buku da me thëtë, kërë pashë që vanue, shkove e tha shokve, vëllohë vanu, dhe qka djale, qka botë, të këqyru më qa ka. Kërë shkoj, flajtë, të njëra për vlenë, ajo të ora mu kotë një tru, me përshu për kanë za gjumi. E në gjumë për keshë. Për keshë, një të keshë në tëmbelë, thëm ka dalet e bëjën e bukën më stjanë, zirë e gjume le të flanë, të pëshanë, kërë që. Për gjume të pëtë, më bëha lalë, se pas ka pas zonë gjume që onë e bëj gati. Dhe thash jeti pësha, onë e bëj gati. Dhe, i thash, më trega, pse keshe? Tha, o, kam po një andër, shumë të mirë, e shumë të mbel, të regam për e zetë zotë të që fa andër pe. Tha pasha në rajë, se u futa në një kapësht mëdhë, i bukur, i gjelbërt. Mrena në atë kapësht shka një pallat i mirë, la ilahe illallah, nuk më shë me përshkruhe. Perdet e lëshun e poshtë, i ndërtuar prej argjentit. Thët kur dë vajza treja e qunë për dhe nalt, edhe që të nkryten dritare për më këqyrin muë, ftyrat e tyne që të shinurë dhe drit. Thët dhe në afrova drejtyne, e ato pëthojnë jo jo, ti nuk i e për neve. E për thët njona tjetërës, kë është burri i mërdijes. E për thëmë kështë mërdija, thënë hinë mërëna shka që atje naltë, e gjenë. Dhe thëtë të futa mërënda, kërë futa mërënda mahnita për i bukurive të mëdhata, ati i palati, ati mërëna diko naltë i shka një shtratë, i pa përshkrushum dhe në të mishtrat një bukuroshe që mës të miruj ka Allahu syt pa të në mëmku pe i nurit dhe dritët sajna dhe të ati shtrati. Thë dhe një afrova nat asajna e bona tërë me shkuo me përqafuat grum. Thës ma boni jo jo nalu. Pa thët mirë se erdhe o velijë i Allahut, o i dashni Allahut. Ti je për mu dhe unë jam për ty.
Tash nuk bën më prek me dorë. Takimi jon është nesër pas dreke. Dhe më dul gjumi. Kyp nuk o do me a kuptoj mirë që ka dhe me thamë. E ka kuptu fort mirë. Komentimin e kësaj andre e po i thët, o bir hajr inshallah. Andrët mirë pas ke pa. Inshallah hajr, o zëtë. Edhe bojnë iftar, pushojnë atë natë, edhe nisen drejt frontit, edhe afrohen në front. Ende kjo për tregon vetash. Të dhe subhanë Allah në mëngjezja nësëm luftës, në sulmëj armiku befasi, pesul muna e në sulmëj, edhe në sulmëj thëtë sulmëm të vrasht, shumë. E murë shpaten i pari kjo djali o nësën front të fut mrena. Edhe ashtu që shkështë të thonë ma heret, një me kështë të qenë një aftë shumë shejtari mirë, edhe mbyti shumë njerës. O largun paksar me qëtë, thë të ne i shkova djalit, edhe afrova me kali aferë, thë shovë o glësh. Ik mëra pa. Lena neve dalim në të parë, ti e djali ri. Na jena ma të pjeku nëse ti e luftoj ma mirë se ti ik mëra pa. Tha po të o aqë. A se kënë dëgjua jetën kur anurja e johën lëdhine amenu i dha lëkitu më lëdhine kefëru zahfen felatu valuhu më ledbar. A se kënë dëgjua jetën kur anur ku thëtë Allahu o ju muslimon kur të takon një armeqt në luft më zgabani më jakëthy shpinën. E ti për dëmë jakëthy në shpinën anë gjehna për dëmën që mua. Qa me thonë? Tha të munu e me bin kur ka ardhë edhe një sulm edhe ma i randë se sa sulmi i parë. Në rëken me të shtirë më shrikt i dhujtartë. Dhe më humbi lidhja mes me edhe tina prej luftës të madhe, beteja e madhe që përbohet. Më hupi. Dhe zgjati sa zgjati kjo luftë deri sa dikur mas dite përfundoj. Dëvran prej anës tonë mëslimën sa dushë. Për edhe pejty në sa dush, edhe ata o largohen i shpartë Allah i Zotit. Ky për thëton e galjen kryesore kisha që shme gjithë ku me djali që ka bon i Zotit me ta. Edhe hypo në kali, që ashtu në përgjenaze për heci, deri sa për një za, për thët, thërmëna agjen e buku damen, thërmëna agjen e buku damen nëse njëhni. Kër një të zanën, zbrita pe kalit edhe afrova ngatë. Ju kështë e mush ftyra me gjak, nuk e njofta. E këshin shkel kualt. Ish bo gjak, krejt gjak. Vesë në za dhe kër ma përmeni emnin se nuk e njofta. Ja njësa po kaj e pjafshi gjakon me këmi shteme. Pa thët pse po kam. Moskaj, edhe gjakin mës mafshi me këmi shtane, po me këmi shtem, me mafshi gjakin. Pa aqë, Allahu ja përënej nanës hedijen e vetë. Sepse nana kërja kështë të dërzu e djali, kërja kështë të thanë djalit më nisë me shku atje, i kështë që e durët për pjetë e kështë thanë o zëtë. Kjo është djali vetëm i jem. Është loqka dhe shpirti dhe zemra jem. Ma pranëm mu hedio, zoti jem ki djali e takohë me babën e ti dhe me dajt e ti atje në gjenet. Thëtë Allahu ja pranëj nanës hedijen. Më rëkit këmish me gjak e qëja nanës le të bindet se Allahu ja pranej hedijen. Kër e shëtë gjakin të ema e bindet, në ishe nuk bindet. Thëtë aqë, që të hyria që i pashën e dje andër, tash për i shëh me sy. Thëtë kë nuk më isha me nalë vajnë në thujkajt, e nuk disha që ka me thamë, dhe në thunë thash, hëdoen la ilahe illallah, o anë Muhammed Rasulullah, dhe i dul shpirti dha shpirtin vëglushin.